shpresion për gjykatën kjo proteste e thirrur një të ndarë? Jo, nuk e besoj se është presion për gjykatën, gjykata në radhë parë për presion. Gjykata për presion në radhë parë duhet të ketë ligjin. Do protestonin të gjykata, por ka të thash tu nuk ka me mirë arsye për të protestuar. E para janë lidhet me krimin. Do të zgjedhur një datë tjetër? Eksiola, un jam i prirur që të shoh. Po datë që do donit ju nuk do ta kisha qef un për shkak. Çfarë datë do ju? Ka lidhje. Po bëj një pyetje. Është fundi, është fundi. Është vimsi protestash. Është vimsi protestash, do të mbaj karikuar elektoratin e saj Partia Demokratike, duhet kujtojmë që jemi në prag zgjedhjeve partisë, në prag të zgjedhjeve lokale dhe duhet kemi parasysh që opozita sot nuk ka asnjë pushtet. Dhe ky organizim protestash ka dhe një kosto. Ka dhe një kosto ekonomike, ka dhe një kosto njerëzore. Ne duhet jemi të lumtur për faktin që ka proteste dhe dikush po organizon protesta. E di çfarë e vret më shumë protestën sot që po flasim? Sot që po flasim protestën më shumë e vret shpopullimi. Dhe nëse ne do shohim rajone që janë të prekura më shumë ti nga fenomeni shpopullimit, janë po këto rajone që historikisht ose kanë qenë në përgjithësi bastione të opozitës ose të Partisë Demokratike, kanë votuar masivisht Partinë Demokratike, pra zona veri lindore e vendit, periferia Tiranës, sikurse kemi Kamzën, Paskuqanin, Bathorën dhe periferia Durrësit, zona e Durrësit ri, Shkënetës, siç një ndryshe me zonën e Suktit deri në Vordën Maminas. Aktualisht popullimi po prek gjithë Shqipërinë. Por masivisht në masën 70-80% ka prekur në këtë zonë dhe këto e vrasin protestën se ju flisni për pjesëmarrje. Kam dëgjuar që debatohet shpesh pjesa pjesëmarrjes. Ai është element i rëndësishëm. Jo, është element i rëndësishëm, po nëse ne do kemi parasysh protestat e opozitës para vitit 2019, duhet kemi parasysh diçka. Opozita kishte disa bashki, 50, 15. 23. Dhe 23. Tani nuk duhet jemi hipokritë që punojnë së bashkisë, qoftë me urdhër, qoftë pa urdhër, qoftë me dëshirë. Kanë marrë pjesë protestë. Prej 2019-ës opozita nuk ka më asnjë njësi vendore. Nuk ishte urdhër se protestat ishin fundjavë. Shënsi ka. Kjo është pjesë tjetër kjo. Por edhe masiviteti duhet kushtzohet masiviteti nga këto dy faktorë që përmenda. Shpopullimi dhe fakti që opozita nuk ka asnjë pushtet tjetër.